COVID-19 ka transformuar jetën njerëzore, si identitetin profesional, ekonomin, punën dhe organizimin e familjes, menaxhimin e arsimit të fëmijëve, po kështu dhe sjelljen e organizatave dhe qeverive, duke imponuar një rishikim rrënjësor të strategjive, strukturave, politikave, praktikave dhe aftësive tradicionale të përdorura për t'i menaxhuar ato në të shkuar. Ne do të jetojmë me COVID-19 dhe pasojat e tij për një kohë të gjatë. Prandaj, normaliteti i ri është një nga temat e nxehta të ndjeshme që prek jo vetëm opinionin publik dhe politikat, por edhe botën akademike, e cila gjithnjë qëndron në vijën e parë për të ofruar studime analiza. Në Shqipëri, rritja e pasigurisë dhe kufizimi detyruar i lëvizjes së mallrave, shërbimeve dhe njerëzve rezultojnë në kontraktimin e ekonomisë, pra në rënien e GDP-s prej 3.3% dhe në humbjen e mbi 40.000 vendeve të punës gjatë vitit 2020. Përtej kësaj, pandemia u shoqërua me probleme ekonomike në nivelin mikro dhe makro dhe testoi qëndrueshmërinë e fundamenteve të ekonomisë dhe të shoqërisë shqiptare. Në përgjigje të saj, reagimi i autoriteteve publike në vend si dhe kudo në botë ka qenë i shpejtë dhe i paprecedent. Banka e Shqipërisë ndërhyri me një paketë masash monetare dhe financiare. Këto masa synonin jo vetëm kufizimin e ndikimeve afatshkurtra të pandemisë, por edhe ruajtjen e kapaciteteve prodhuese dhe të stabilitetit ekonomik dhe financiar të vendit. Dy parakushte të domosdoshme këto për rritjen e shpejtë qëndrueshme dhe afatgjatë të vendit. Sot po flasim për një ridimensionim të gjithë dimensionet e zhvillimit ekonomik dhe social të jo vetëm të Shqipërisë, por edhe në kontekst global. Qeveritë duhet të ridimensionojnë politikat e tyre, strategjitë e zhvillimit, sektorët strategjik të vendit. Pra, në të gjithë këndvështrimet unë mendoj që ka një, në veçanti politikat publike dhe ofrimin e të mirave publike, shëndetësia dhe arsimi më në veçanti, unë mendoj që marrin gjithashtu një kontekst të ri dhe një përmbajtje të re nga të diktuara nga kushtet që po përjeton sot njerëzimi për shkak të pandemisë. Një nga gjërat kryesore këtu është ajo që po ndodh dhe në vende tjera dhe ka filluar të nisë edhe pas pandemisë, është shikimi i gjithë kalendarit akademik. Ndarja në semestrat sot më nuk është diçka që vlen nga pikpamja e dhënjes eksperiencës, por edhe dhënjes dijes, por duke pas parasysh gjitha këto sfida që kanë universitetet me numrin e ulët të trinjve që regjistrohen për shkak të çështjeve demografike apo me largimet, lënien përgjysëm të fakultetit. Pra, zhvendosja nga një kalendar akademik me semestra në një kalendar të përzier me zgjedhje, me lëndë, mjafton që ti të mbarosh programin siç duhet. Dhe patjetër që kjo kërkon edhe ato blendit kurikula. Implementimi i teknologjive të reja, që do të thotë që kanë bënë me qoftë me dhënien mos dhënien online, por edhe me kuadrin eficient qeverisës të vetë universiteteve në mënyrën se si dizenjon kurikulat dhe nga ana tjetër dhe trajnimi i stafit akademik. Unë nuk dua të jem cinike, absolutisht, dhe këtë unë nuk dua që ju ta mendoni si një thirrje që ne s'duhet paguajmë taksa apo që ne nuk duhet të paguajmë kontributet të sigurimit shëndetësor, sepse gjithë sistemi kapitalist është i mbështetur pikërisht mbi ushtrimin e përgjegjësisë individuale të parës dhe më pas të përgjegjësisë shoqërore. Por ama nga ana tjetër, është gjithashtu e drejta jonë që të kërkojmë politika më të përgjegjshme, sepse pikërisht këto politika më të përgjegjshme i krijojnë mundësinë qytetarëve të ndjejnë veten mirë në shoqërinë tek e cila kontribuojnë dhe e ndërtojnë çdo ditë.